Policia e shtetit në gjithë vendin bën të ditur se ka zgjesuar në total 3865 fidande bim cannabis sativa në qarqet Shkodër, Lezhë, Kruj dhe Gjirokastër në kuadër të operacionit kombëtar anti-cannabis të koduar territori pastër. Nga këto kontrole është arrestuar një shtetas dhe janë proceduar 4 të tjerë. Policia e shtetit bën të ditur për parcelat që efektivët e Shkodrës gjetën në malcinë e madhe, njësiç Shosh dhe Pult në Dukagjin dhe Vaudejës, ndërsa u proceduan 4 shtetas, mes të cilëve edhe një kryetar fshati dhe një specialist pyje. Po ashtu, policia e shtetit bën të ditur se në territorin e qarkut Lezhë u gjetën në total 562 bim kanabis, nga këto 263 në fshatin Kepshvel, 203 në vendin e quajtur Mali i Gjashit, 58 në fshatin Ras dhe 38 në fshatin Zallxhuç. Në kuadër të operacionit territori pastër, policia zhvilloi aksione edhe në malsinë e Krujës, ku u gjetën 437 bim të dyshuara narkotike kanabis, ndërkohë në fshatin mashkullor Gjirokastër, në oborrin e një banese, u gjetën 128 fidan cannabis sativa. Për këtë rast u arrestua shtetasi me inicialet ID, 34 vjeç, banues në fshatin mashkullor, dhe u procedua në gjendje të lirë nëna e tij, shtetësja VD, 56 vjeçe, për veprën penale kultivimi i bimëve narkotike. Fidanët dhe bimët narkotike u zgjesuan nga shërbimet e policisë. Strukturat hetimore të drejtorive vendore të policisë Shkodër, Lezhë, Tiranë dhe Gjirokastër, në bashkëpunim me prokuroritë respektive, vjojnë punën për identifikimin, kapjen dhe nxjerrjen përpara përgjegjësisë penale të autorëve të kultivimit bimëve narkotike, ndërsa mega operacioni territori pastër do të vijojë në gjithë vendin.